Pra, ju, në fakt, nga vetë mosha, tregoni se dashurin dhe simpatin e ti që e kini, e tilë që e kini pas me atë vajzë, tregon se kjo ka ndodhë nga papjekuria dhe thjesht, kur ju ka rënë syni në njëri tjetin, nuk keni shikuar rrugës se qëfar do të ishin të lejuar apo të ndaluar, të preferuar apo të urryra, por përkundrazi keni shikuar vetëm dëshirën dhe egon tuaj dhe natyrisht. Pra, ju jeni në gjendje të keqe sepse njeriu jo vetëm në aspektin e dashurisë ndaj një femre, por kudo që lidh dashuri dhe e humb atë në të cilin e do, të ishte ajo edhe një laps, të ishte ajo edhe një orë, të ishte edhe një fletore apo një libër, të ishte një automobil, të ishte një shtëpi, kur ajo do të humbaste, do më thonë në çfarë do mënyre, ose do të shitej, ose do të shkatrohej, ose do të prishej, e të ngjashme, nostalgjia për të mbetet tër jetën, sepse e ke dashur shumë. Ndërkaq, gjërat që nuk ke lidhur zemrën për to, mund të kesh pas ta zëm, kur mora shemull një laps, një kemik, mund të kesh pas një laps shumë më të shtrejnët, se këtë, por në moment kur prishet ai lapsi i shtrejnët të cilin ti e ke përdor vetëm për shkrim, nuk ke pasur lidhje me shpirtërore me te, atëherë është një soj, një loj, si kur gjdo gjë që shpenzohet, haxohet. Pra kësi soj njëriu është kur i lidh zemrën me një zemrë tjetër në dashuri e që nuk e kanë të sigur se ata do të bashkohen. Unë ju them, ju sugjeroj se largoni nga mendimi tërësisht njëri tjetrin dhe kuptojni se keni gabuar dhe në fakt ju para se gjithash. Edhe nëse mendoni që ta shfrytëzoni të drejtën e shëriatit i cili thash ju a lejon një martesë të tillë, me gjithate nuk do të që shëriati ju a lejon juve lidhjet e parakoshme në këtë moshë ku ju palejnë e prindit as tuajnë, as të vajzës, pra keni hyrë në këto rrugë të cilat nuk sjellin tjetër jashta probleme. Pra, thjesht pa mundësi që ju të martoheni dhe thjesht tash vetëm mjerim dhe piklim në zemër për ndarjen që e keni. Allahu e di më së miri.